Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Në një tjetër transmetim të vërtetuar nga profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, thuhet se një njeri e kishte pyetur për një vepër që do të shpërblehej me të. E profeti i kishte thënë: "Mos lejo që të thahet gjuha. Baje çdo herë të freskët me përmendjen e Allahut të Madhëruar." Kjo shprehje është shumë metaforike dhe shumë e lartë në stilin e të shprehurit, pasi tregon se nuk ka mundësi që agjëruesi të ndiejë uri apo etje, përderisa është çdo herë në përkujtim të Allahut të Madhëruar. E kjo, pasi ushqimi shpirtëror është më i rëndësishëm se ai trupor apo fizik. Na përkujtoni siç ju përkujtuam juve, se shumë prej përkujtimeve janë thirrje për lumturi. Na përkujtoni kur ne kalojmë pranë jush, se loti rrjedh dhe thërrasim për mirësi. Përkujtuesit e shumë të Allahut të Madhëruar janë ata që e përkujtojnë atë në çdo frymëmarrje, me çdo lëvizje të buzëve dhe në çdo moment. Përkujtuesit e shumë të Allahut të Madhëruar janë ata që me përkujtimet e tyre kanë marrë shpërblimet më të mëdha, kanë realizuar dëshirat më të larta dhe kanë marrë mirësitë më të çmuara. E nëse të pakujdesshmit nuk e përkujtojnë Allahun e Madhëruar, atëherë do të ballafaqohen me probleme, me sprova, me preokupime dhe do të jenë të shqetësuar. Ata e kanë ilaçin, por nuk e përdorin. E kanë zgjidhjen, por nuk e shfrytëzojnë. E padyshim se këtë na e vërteton fjala e Allahut të Madhëruar: "Dhe a nuk i qetësoni zemrat me përmendjen e Allahut?" Dërsa nga profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, është vërtetuar të këtë thënë: "Kush thot subhanallahu e bihamdihi, do t'i mbillet një hurmë në xhenet. E sa prej këtyre hurmave, do të humbin gjumashët dhe përtacët, që përtojnë të përkujtojnë Allahun e Madhëruar, dhe thellohen në gjumin e tyre, kërkon falje për këmbgulsin në gabime, dhe e fal atë, ndërsa veten tënde nuk e fal. Mua më injoron për shkak të teprimit, ndërsa ti kohën e kalove duke e tepruar." Po ashtu është vërtetuar nga profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, se ka thënë: "Të them subhanallah, elhamdulillah, la ilahe illallah dhe Allahu ekber, është më e dashur për mua se tërë që kanë ndriçuar dielli. Çfarë është bota? Cili është ari i saj? Po argjendi i saj cili është? Cilat janë kështjellat dhe sarajet e saj?" Kështu e peshonte dhe vlerësonte profeti, paqja dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të, dhe se çdo gjë që është në dritën e diellit nuk është më e vlefshme se fjalët subhanallah, elhamdulillah, la ilahe illallahu wallahu ekber.